Nga ideja e universitetit, sigur shtruam fillim, kuptoj duke pas parë sigur edhe kontekstin aktual të universiteteve në Shqipëri edhe ato paralelizma që bën edhe shtrimi historik që bën fillim të freezes, edhe deri tek momenti fundit i pedagogut, pozitat e studiusit edhe studentit, nuk e di mund të hapet si pjesë e dytë e freezes sot, për se cilin nga ju që e konsiderën që ka diçka për të thellu si në qeshtje që u diskutu dhe i tani, për të mund tjetë një pytje ose një qeshtje për të ngritë lidhje me atë që u tha, për tani, do të mund hapet edhe për ju. Po? Ata fatë së pytën të. Të dytë e këshin mjëndë të ti. E para sepse kjo... Studentja në fakt pyët sepse studentja që sa për doli nga kursin e mua. Po, po kënë. Nuk e të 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 Shumë për mu është më e lehtë se do anë të dy rast, kërë janë interaktivë studentët është gjë më e mirë dhe më e këndshme. Po më qenë se mund të jemë autistët shkutëm nga ndjenjat e mija, veproj një lojë dhe si kur atat mëse genë në ndjenjë farë. Va në një farë kuptimi, në qëllë se mund qënë marrëdhënë me disë njërët dhe makines, unë i ndërtoj paka shumë ashtu me studentët. Bëjtë të tyrën time, ata janë aty.
unë jam në detyrën time, mund të bëj edhe tesh kutje. Ka pedagogë që kanë më të vështirë të bëjnë tesh kutje. Por pastaj mund të bëj lidhjen me ndjenjat e mia dhe më pëlqen kur auditori është shumë aktiv, i përgatitur, le përshtypjen se vërtet po interesohet nga ajo që thotë, por shumë shikon diku që qesh ose që sepse kuptoi diçka ose u mërzit nga ajo që thash. Po në kushtet e reagimit sigurisht që është më e këndshme nga ana psikologjike. Por ka njëri apsikik, si thush, që mund t'jene her pas her apsikik si puna ime, që s'ka më apsikik fare, ka vetëm kryer të tyre si robot, atër se kam problem fare nëse studentët flenë gjumë, bëjnë shurë, që onë dalin, dosin, unë mund të vazhdoj të tyre ti më krejt. I qetë dhe i lirësh. Kështu që është punë stilësh nga një herë, për punë në pedagogjikë. Është shumë e personalizuar. Por shumica më ata që unë flasë, do të dëshironi që studenti vërtet ishte shumë pjesëmarrës emocionalisht dhe racionalisht në orën e mësimit. Nga ana tjetër, pastaj sa mund të mbushësh, po ta afrosh në kozat e idenë që kur studenti s'ka asgjë dhe sa mund të japësh, e varë gjithmonë nga ejnë. Unë? E thash shkrejt personale, unë mund t'jem autist, total. Po s'u intereson një ti si farë dhe reagimet të ti. Mund t'a bëj këte. Po si jeni një detyruar, që se se këtë ishe edhe pa, me sa me nëjmë është tendenciose, dhe se dhe në njëre, juve jeni dhe më një një kërstuar në neve, se të vini aty një qëllime dhe për shmallë neve, apo juve keni filozofi për në vetës. Që unë ja për të nëndë dhe unë identifikojme në, e ja për të shirë të shirë, jo se se u pisë jam detyruar të. Ishtë në qikë kantiane, kam i temë. Në rastin e, se, tani edhe një jemi, e kam pas profesor, që që e njo, tërësisht, si e kam pësuar. E kam pësuar, vetë, është një loj imperativi kantian. Unë nuk e, unë jam shumë kantian, do më në shumë referenca që bëjë një njovi për kantian, në fakt, unë prekem shumë nga pështimës. Në qofë se shumë një vështim të lodhur, me i këngjith qefi për të vazhduar. Tani? Prandaj i të rritu në ti. Prandaj kishtë në mua problem. Prandaj kishtë në mua problem. Prandaj kishtë në mua problem. Nga në tjede, ka një gjë. Interaktivitetin është shumë i mirë, por interaktiviteti është i mirë kur aktivizon koncepte, kur studentët që flasin, vërtet aktivizon koncepte. Unë shohë degenerim në interaktivitetin në mua betë natyrore, që me. Se nuk mund të argumentosh apo të debatosh, pa patë një tezë më të mirë më në planë. Ma në që se të duhet një tezë, apo të shkrojnë një që është, dhe të tasë patë që është amin të një këri që të dhënë ti. Jo të tjetë të bërë faktor apo për fabrin dhe pari cili e në basë nuk është të serios. Në të ti pari cili e kemi përë. Në vitën e dyrë, të përdojnë që e kemi përka pima dhe vitën e tretë, në gjimën e Ate, edhe e ndonë, që bëjnë pyti për ta kaluar, po. Ka dhe një qërë që, në fakt, nga një herë, sa të që pytja mund tjetë banale, është mirë që për pedagogu ta ngrej, ose ta fisnikroj pytje. Më për të rguar nga një herë, se edhe gjërat më banale, mund të ngrihen më darë, se sa banaliteti të tyre. Shtu që edhe kjo është një teknikë, po këto janë shumë teknika pedagogjike tani që, po edhe imperativ, në fakt. Roli profesorit mund tjetë edhe ajo, që t'i jap një farë fisnikrije që për diqë, në të të Djali me parë kështë ngrit dorën aty? Ose... Pra në ndimi ti më gjerë me... Në që është në që ushtrua profesori, që është në gjerën e të atonë të dhe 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 në që në dojo. Dhe e i general që kemi gjithu një imperiu, edhe masë e imperiu, ne i mëri të vedo me një loj konceptesh që kam parë shumë të jemi përqimë. Nga mëritu me konceptin e korupcionit, me konceptin e atyre që më ka në reklama, televizioni, edhe që trende kontrole. Të më thëmë, njëri është ka marrë një model edhe shumë në vedo një modeli. Edhe nga në titër ka aluar në shfarë potencial dhe shkallë, dhe më thëmë, nuk s'ka mëritu që nga materin për vetë reforma. Në dojë unë kjo është të ndesë të njënë. Shtë të më malë. Nuk e në të shonë, problemin të e profesori, po e shonë të e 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 të e
Jo. E kuptoj shumë mirë sepse duhet të jenë të gjithën, ja këto janë llojet e ngjarjeve. Çfarë ka mes brezave, do si ndryshim. Zakonisht ne kemi konstituar si konflikti mes brezave. Në fakt konflikti mes brezave mund të jetë konflikti mes dy topologjive, tipologjive, krejtësisht të ndryshme të realitetit. Dhe ato përshimin se realitet. Mosval, grad e realitetit e një brezi nuk përputhet me grad në realitetit një brezi tjetër. Dhe ne na duhet ndërtojmë universitetin si pajtim, si vënd pajtimesh mes dy realitetet. Unë përdaj thashtë që kjo është pytje mbete, të vërëm që ndoshta një nga seancët të rritën se njërës vërtet që tim në avancojnë në këtë punë, është ndoshta kjo. Qfar brezi studentesh, me qfar brezi studentesh në shemine? Se ka mundësi që unë dhe një profesor 60 sa vjeç, kemi diferencë për shumë 23 vjet, të kemë distancë shumë të ngushtë konceptuale se sa me një student 20 vjeç, ose dhe 28 vjeç, me citim në fakt mosh nuk jam kaq shumë. Kështë darë. Në lidhe me këtë të profesor Kullo ka një cikim po minë ata analfabet për të brezi në rinë. Dhe a i kërë një qytetë për mërë të mërë të faktin se ata për të përdojt informacioni ka godit në mënyrë e mërë e informacioni që ka godit për jashtë masë. Se primarit shumë shpejt, shumë urgent pare të kërë. Imash. Dhe më imash shumë shpejt. Me është konë godit e fakt, fakt. Dhe ku se brezat tonë, do shta, i në marrë dhe teksti. Teksti kërko lezime gërmës, lezime fjallës, shkruan fjallë dhe një fund, reflektimi dhe një në mëmonës. Dhe mosha ka dojnë dhe vetë, unë e marrë në moshë, sepse thelimi për lëndimin tim do në ndryshën dhe zonë në gjera ku je 80, në ndryshën 25, në ndryshën 85, në ndryshën 50. Reflektimi vjen relativisht me fonesë. Dhe them që unifikim universiteti, në më dhe dhe të shikoj pak sa më një mëngim për studentë, duke thënë se vinë pak problematikisht, parapratisht nga gjimnazë. Dhe më dhe, kanë një dopsi të thellë, sidomos në shkencat tona. Dhe më dhe, shkencat tona, ato që ka ne i bëjmë këtu, pra në dojë pedagogjie fillestare, duhet bëjt parapratisht në vit 3-4 në gjimnazë. Që ata kërkenë minimalisht konceptet fillestare, se në ku ne ku vim tu, ne nuk mere në mëndë, përse punë e matematikës, në do të përmune të mësërë, në klasë 5, profesore të shkronë në fakultet, nuk të shpegonë mëndë. Ajo prezumohet të gjithë të shumë. Dhe ne ku vim tu, ne mere në ehelin, në fakt, në ehelin në auditor, me pretendimi që të shma e i e ti. Në i jemi dohet e shojnë si me vetë, në si me bisedë në një tjetë, që ti e kërë, dhe të kërë, ata nuk e gjithë se mëjtë a marë. Dhe shokë, dhe vë vëmë, që në gjenjenës, që në gjimnafë, vimë kashë, dhe vë, edhe ka në një gjithë që kërë normativizmë të pretendojnë dhe të ndërtojnë këtu, është i shpërmojnë para praktishtë. Sepse modeli që profesorët japën në gjimnafë, Shmo dhe kështë ata e marrin që në legjeri dhe për nësisht i korupton. Korupton me raporti me tekstin, korupton me raporti me lëndën, korupton me raporti, nuk do t'i korjesoj, po për njësit qa shof, i shof të tjilë, dhe mund të demoralizuar para praktisht, dhe mund të ketë me i dhvesh, janë me një mëndje shumë avancuar tek detajet, tek teknikat për ta herur, Dhe do thënë tek teknika të përdja gjendu mekanizma sa më të një që të dalë unë, një arsye instrumentale e para për e të atitur shumë herë. Moshme të një dhe them që është faj i universitetit, jo, është faj i strukturës para prate. Dhe më të gjinazë në një mëndim ka një feshë. Po të ashojnë dhe jashtë, sistemi e se morë është në krizë të një dhe qare, do të pojse, në të si do mos dhe i gjithonë. Por, ata ka një gjithë, vërtet punohet me e zëndës, a i që shkonë në fakultet, si do mos për njësa dhejtës në fakultet, me në bimë, filosofinë e tjera, ka brunë, para praktë, ka brunë, dhe ka brunë, mund të punojë, mund të jëbrojë, dhe janë dhejtë, dhe otë nuk mund tjetë shumë, janë dhejtë militarë, me në bimë, dhejtë militarë, nuk është dhejtë masive, zë që është bërë, nuk është që, Apo, janë dhe gjenitarë, janë dhe që janë për pakicë. Nuk janë për pakicë.
pak mendimi, domthonë mbikëqyrës është është unë vendos fajin. Nuk duhet ta ndaj studentin fakti që nuk janë se ata. Mirë, por do të them kushtet në cilën ta formon para praktikisht. Dhe në përket shumë profesionalë në këtë periud që dhe ata vinë të këne me atë model. Dhe këtu përplasim. Përplasim në normativizmin në tonë, përplasim në këne përkesa të tonë, përplasim në të tonë. Por modeli i nënë mësohen shumë të herë në një model pasat. Përplasim në shumë? Tu? Pra e sa unë një persona përplasim. Ndoshta universiteti duhet marrë atë rolin e ngjarjes që shkolla e mesme të ndryshoj se edhe vajzat e ngritin që ne vim këtu gati poshtë në këto disiplina. Edhe sa mund të mbushet pastaj një boshë që sa pa. Ja, nëse sa po e thashte që mund tjetë nisma e leksionë për atë unë vi. Në mos më cilin të nërru të rifën me policinë të delar lindri, por mund tjetë për leksionë, dy orë fada si poj. Por këte nuk mund të apojmë ne kurset special. Du më t'ju zemë unë kam kurs special hajtëni, se shkojnë auditore që i bosh. Po po të organizoni të doni ju një temë që mendoni se unë mund të apojmë, si shkeni me ndu sot që ajmë, ndosht të javlem të tasë, unë vi. Dhe shumë të tjerë vijë. Por kjo duhet përtet të ketë një kërkesë, interes. Për ndryshë unë lë, orë kursi special, shkoj, unë së përgjej orën e që kam të dërushme dhe shkoj si gjej studentat aty. Gëzohem, naturisht, gëgja shumë, se më dhe orën 2-3 orë, por ama,
interesele de pe toți chiar de noi pedagogii, am șum de acord între ele, la pedagogii și la teme gimnazii. Gimnazii, eu sunt pe zoare, directorul pe zoare, cu șem de un gisit, eu sunt pe zoare, poate, așa, instalarea, instale, trebuie și gis oră, de zoare de zi, pe să dar ești în vin, și tar, Ti bëjmë pyetje më të qartë. Ka disa që më kërku edhe fjalën më herë dhe mirë të ishte që... Pa, po, desha të bëj një pyetje direkte. Ti pëse nuk e? Ti vetë pëse nuk e zonë? Jo, se ti e fe direkte, e shplane vetë. Se unë jam mes atyri që se të zojtë. Unë të zojtë, përse? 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 Nu e dacord, nu e să mai tot, nu știu eu să. Nu e regulă, nu e. Nu duc sigur în fute de pe de fapt. Nu e. Tregu, ose ju tregu,
Unë kam vetëm edhe një fjallë fundit, është të parë kësaj. E fundit, ma do të shëja tjetë e fundit se... Jo, është problemi tanë se... Jo, më ndjeni sinqerë, sa më kështë të e... Si? Më ndjeni sinqerë, për çka? Në përbalin me realitetin. Kur duke u marrë me një objekt, shumë njëru fillon në gjanë objektit. Të manë, ambasadorët shpeshe i mbrojnë si lënë më shumë se 4 vjetë një vend, se duke u marrë me atë vend, fillojnë edhe pëlqejnë vend dhe bandë një amshë. Nuk mbrojnë ma vendin e vetë atje, po... Kështu dhe ne duke u marrë me objektin e shkencës si shkencëtar, do manë, për ti njohur, talë nga talë fillojnë me bëmi si objekti i shkencës. Do manë, ne jemi të knaqur e të lumë të ratëherë, ose si profesion që kemi, në qofë se kemi shpjegu që, dhe në qofë se kemi shpjegu, na duket parë si kur e kemi legjitimu. Do manë, në qofë se ne nuk e shpjeguam sot qka është dhe universitetit të tira tira, tani mund të jemi krejt knaqur dhe zbojmë mas që në basë kësaj. Do manë, basi e kuptojmë që për shumë, cilat janë rrethana që s'na kanë lanë të mësojmë, gjimnazë ose tani ose ato, to dhe basi kemi ofru një shpjegim, më ka që kemi përfundu dhe tyrën, objektin e kemi njohur, dhe nuk ndryshojnë në asë që. Kështu kemi fillu të atë nga dalë bëmi si objekti, do manë, objekti i njohur i matë që më kështu. Pra ndaj për t'i ka përcyrë qitha këto, ka vetëm një rrugë, qeni ashtë të lirë të marë në vendim. Gjithë bota është të korruptuar, unë zdo jemë. Asë një student s'po mësonë, unë do mësoj. Gjithë bota do manë të marë një vendim. E vetëm ja rrugë është kjo, pa e shpërndarë ndoshta në për objektifikimin nga më të ndryshme që i marrim si legjitimime e tjera dhe të përpiqemi që të mbajmë distancën midis qenit objekti njohjes dhe subjekt veprues. Po dhe subjekt njohjes, do më të pëse reduktojmë subjektin vetëm në subjekt njohjes, që nje. Sepse për ndryshme subjekti pasaj është pa plot, është vetëm koncept atë fajtë. E reformë dhe të ashtë në të arim gjimnazë. Kështu që edhe mund të mos bëhat kur reforma, s'paku njërë mund të reformoj pak vetëm, po vetëm po të dojë, naturisht. Kështu në shto njëri mund të mos indaloj 3 milion shqiptar të marrin kërshoj 1.000 euro në tavullin për boni kërmës. Vetëm fakt mund të ndaloj. Mos e bërë. Në qofë se, se cili fillon, mos shohë, gjithmonë jashtë vetës, por nga njëherë edhe vetën e vetë, pra në këtë kuptim të jetë një farë refleksi i së bronshëm, atëherë njëri është liruar nga këto mjediset e jashtë, atër vërtet është në pozicion e lirisë, për balë gjithë shtërngesave që kemi jashtë. E njëru për qeni lirë apo jo është, plotësisht në dorë në ti, mund të amarë vendimin tjetë i lirë. Dhe nuk ka asnjë shpjegim që thotë se njëri është domosdoshmë qenie e determinuar nga jashtë. Sepse çdo njeri mund ta provojë në çdo qast që mund të shkutet nga çdo determinizëm i jashtë. Edhe ti, edhe jeta ime. Prandaj në këtë kuptim po them që rrugdaljet janë për mendimin tim duke u kthyer njeriu tek vetja e vet. Edhe duke mos e përdor kur shpjegimin si legjitimim. Se është nga trejtë që me hasë shumë shpesh në Shqipëri që fillojnë me njëherë thonë kjo shpjegohet me rrethanat në cilat ajo ndodhë ose me kontekstin në cilin veproj ose situatën në cilin ishte etjere tjere. Dhe sa po e shpjegohet që e ka vepru i imponuar nga një kontekst, situatë, rrethanat tjere atjere atërë se imi s'ka pas që arë po shprejt në regu, e legjitimoj. To janë dy gjyra shumë të ndryshme, shpjegimi me legjitimimi. Shumë problemi nuk është të sistemi, më ndoë që brezim të mbaruar gjimnazë në një periud që gjimnazë të pojnë shumë. Më ndoë që po kë brez, një pjesë e njërë së duha një ashtë dhe ishë nga studentë, të të njërë. Kjo vetëm që të darë, po të gjithë universitetit të në fanë studentë. Arë dhe këndë të tjerë, kam të gjuar të të një të më pisoj. Pra, shumë problemi të sistemi, që gjimnazë, pra shkollonë, nuk e shoh, e shoh shumë tepër te individi, se sa ka kam nga vetë. Po se vërtet ne ka kam nga vetë të shtatë. Qo se dhe përdojmë, si të dhe redojmë në shumë. Jeta, ditë dhe sot, në brezit të ri është lesuar dhe përshkërësuar, nga të qita anët, sepse e kam shumë të rështë tjerë mos prejnë pa parë Facebook-u, që e ti, dhe pa parë komentet. Shkërkoj është lesuar sepse ka më shkime në përmi shpesh, po nga nga tjetër është
për shpërësuar që dhe ashtu së komunikimin e dhe ka pas të duar. Shumë të tepër dëshia tek dëshira individit për të bërë diçka me të. E siguri që në qofë dëshira është të dëmën të edhe që në marë të sistemi në të shorë, në qofë që nga të këmë pjesë e bërë. E siguri që mund të pjesë e bërë. Problemi për, problemi me marë në të dëshira për të shqyruar. Dëshira për të apërë. Dhe shëko. Atë e përpini ti në pak më dhe referohen pak të rame në cilat folën profesore e Lisi. Nëse qëllimi universitetit, po edhe i arsimit në përgjithësi, në përsi, është të provojë qytetarë në shumë zësa gjenialitete, duke parë konceptin i qytetarit si formatin singular të nënduar në universitet, atërë unë pyetja ime është që sa strukturat e universitetit, parë universitetin si raport universal, general, ndikon që të hapën portët të studentit për të manifestuar të format singular. Sa strukturat e universitetit e mundëson një gjithë tjilë. Po, sa e hapën portët? Po pra, këtë, mua më duke se sqarova, këtë, më duke se ne bëjmë pyetje administrative mbi një gjë që është koncept limit. Do të thotë, mënyra se si hartohet kjo pyetje është të di paraprakisht se ç'është universiteti. Si të bëhet universiteti kur e di ç'është universiteti? Universiteti është mbritje, nuk e di se deri ku. Do të thotë është gjurma që lëmë ne të gjithë, gjurma që na bashkon, por ne nuk e dim sa do jemi. Nuk e di unë, për shumë, kush e pengon se cili nga ju, shikoni, do të rimarë figurën e profesorit Zanedimit, se ishte figurë e rëndësishme. Derë në moshën 3 vjetë, sot ka eksistencë fëmija, por nuk ka realitet. Si pas pikërisht të aplikimi e Hegelian, universiteti për çfarë u shpik që t'i lejohet mosha e një provimi të adultit akoma më të madhë. Do të thotë se jemi të Hegelianët, Hegel është duke thënë, lëri të rrisi moshën e adultit. Për çdo të thotë kjo moshë e adultit, të fusi sa më shumë mendim, do më të prodhoj sa më shumë universal. Atëre, në që formë unë do prodhoj struktura që të shpalet universali që unë nuk e zotëroj dotë. Universiteti, pra ndaj është limit, sepse nuk mund të ndërtoj struktura, koridore, hapje, dritare, për njerëzit që janë aty, ata do më shpikin dritare në përmjet folurit tyre. Për shumë, unë djeva këtu i dritare, ishte komenti këtu, dhe akord? Të cilës natyrisht është një provim fjale disi paradoksale ndaj asaj që the mund, por mua më duke dritare mirë. Pse? Se do të thosha kësaj dritare, shikohet, ishke vazhdo bëhu verandë. Është dua tani, tani dua që të më tregosh që ne nuk jemi më në një din modus universitarë, jemi një tjetër formë të universitetit. A pse përdorim termin universitet? Pa kërëndësi ka. Tregu po shpik, po prodhon një ngjarje. Mos themi që s'ka ngjarje. Tregu po prodhon një ngjarje. Që është ngjarje? E pa shpjegush një situatës. Tani është që gjurë, badiuzjani. Pa kërëndësi ka nga vjenë referenca. Për momentin, në një kur special, ndoshtë të tukishtë rëndësi. Një treg i cili më linë si instancë dhe që në i farë mënyrë kodifikon të gjitha sjelljet, instrumentalizon të gjithë institucionet, vendos raporte të reja, jep një status tjetër diplomës, kryon një nominalizm të përshudnuar, kryon CV të tjera, është edhe kjo një gjarje. Por ku që ndronë universiteti? Universiteti është emri një gjarjes, sepse një interpretim singular më vjen dhe më thotë, ta ledzoj u njëjarin aty ku t'i se dalon. Ku ndodhë kjo? Brënda universitetit. Ku shë ledzoj? Studentet tjerë, bashkosit, pedagogët. O, del kjo në një frym. Si imponohet shtetit? Imponohet shtetit se e kupton në qfar kodifikimin që padashe e kishte prodhuar me. Në përmjet kujt, keq interpretimit fjallës universitet. Do të thotë kishte prodhuar universitet sepse keq interpretoj fjallën universitet. Po si, kur lijet të rendin gjërat, në qofë se fletë shteti, fletë shteti, fletë shteti, fletë shteti, fletë shteti, dhe vjen një partikular si privati, fletë privati, fletë privati, fletë privati, natyrisht singularitete nuk do ketë.
do të flasin singularitetet që ngjizin ca vende. Në këto vende lind një ritmik kolektive. Do të këtu un pse po flas? Me shpresën që prodhohet një ritëm kolektiv. Si pas stilit tim. Flet një pedagog tjetër, ka stilin e vet. Po një student, shumë i avancuar në sensin, shumë i aktiv në mendim, është ai subjekti veprues dhe njohës, që ka vazhduar flet dhe krijon kolektivitetin e vet. Janë kolektivitete, janë pa llogaritshëm. Universiteti bëhet vendi i pa kontabilizimit. Nuk kontabilizojmë dot burimet njerëzore dhe mendore. Dhe kështu e tërheq, nuk bën konflikt me shtetin. I prodhon indiferencë shtetit. Pse është kaq diferent sa është indiferent ndaj shtetit dhe shteti është siklet. Se do prap se prap si general të përfshi singularin që është prodhuar. Në këtë kuptim, si isha dakord disi me interpretimin, po pak rëndësi ka. Kështu që krijon gjëra. Unë nuk falin se prandaj e mora, ne nuk kemi kapitalizm Shqipëri. Aja Shqipëri, jo. Ajo, tregu jashtë nuk funksionon si që thote në një qitë. Jashtë është ndryshe. Falin, nuk ti gjoj të përdo që thote për tregun e Evropian tjetëri, që s'merë vesh parë. Ndo s'ta kapitalizmi ka shumë formë, ose. Sklavëria, bëj fjale, tentacione dhe t'ju, së batë, nuk ishte një kapitalizm. Po, së është një, kapitalizmi ishte një mund me. Ja vos tjetër. Po nisë të shtatë thoshtë profesorit, së në dimi, që njërë kam pjambit e të njërë thoshtë, cilat janë pushtet e arsyshme të existencës të realitetit. Edhe në shtatë për bërte një pytje tjetër, për këtë komitetin dialektik, cilat janë pushtet realit të existencës arsyres, po cilat janë pushtet shëqërore pasaj të existencës universitetit. Sepse dhe rejmi tashme shumë drejtë folim për një rënande, për pushtet gjithë vjeti universitari i formitimit dhe eksistencës të prodhimit të shoqërisit tjetë. Dhe unë po mendoj që këtë kantianizëm, që është, si më rëzash, një finansishme në mamë, jafë serios, ta sho edhe një aspekt që pasaj bëhet problematik. Aspektin e efekte. Vëtëm, qëpëse ne vendosim ide në universitetit si një ide që atonisht të pa lidhullet me praktikën shoqërore dhe me posë funksionin e universitetit shoqëri, ajo që mund prodhohet, ndoshtë e ideologikisht, është vendosja aqe lartë e stekës, e parimi, e formës kuluar, sa që subjekti konkret pasen djeri dëshkruar, të se ka të pa mundë, si së tose George Lucas, që Gjordi, që ka nështë të fungarës, në në mërë të fjallën, angjese të tjerë, të thoshte që kur fjallat duhet, kur të normativat duhet, shkëputet rëngësisht në ajo që ka është, atëre, në fund fare, pavarësisht që limit ajo riprodhon dhe fuqizon atë që është. Në qëse ajo që duhet, si duhet me qenë universiteti, e vendosin një lartësit tjilë, që jeta e përdiqme studentëve, veta e grupëve, është mëra, e shet pa mundur për ta avit, kjo mund prodhojt dëshkrim, mund prodhojt për është dorëzim, ose, në instanca koma edhe më të rëndë, kjo duhet në pjesë një vojnë bjoni, i cilë e provokon subjektin të kloj, është i sigur që subjektin nuk da i dojtë e fund pare për qeshtë, dhe i tanë se të është që nuk e arritë të dojtë. Sigurisht nuk mendoj që është si njëndi i të kolegëve, por e shotë si rezik të mundshëm, si rezik të mundshëm që ose eksiston të është vetëm kërë loj, konceptimi pa u hirë një uniteti direktiv më të mundshëm në vetë. Tu e kamerave. Që do thotë, ne duhet në base të diskutojmë dhe të pasurojmë dhe të debatin edhe me thotë kushtës qëqërojnë të eksenës në universitetit, studentit, të eksonarat, qëqërojnë ka, që funksion ka, qofë universitetit, qofë studentit, qofë pedagogë, qëqërojnë, dhe këtë qëqërojnë. Se cilin nga ne ka disa statë, ka disa personale. Ne këtu jemi diskutues, jemi kolegë, jemi student, gjithë, pasaj në shpi jemi familjarë, pasaj jemi kontor, pasaj jemi shumë shka tjetër, më dhe ne jemi një gjerë, vetëm jemi një gjerë një shmëri persona për nga vetës.
Dhe, këto persona dhe nënesh, me gjithë se mund shkute nga një tjetëri, ka një fjellitës, dhe dhe në kuptu kiterisht e fjellitës. Dojtë me kuptuar kushtet për t'i transformuar kushtet në mënyrë që transformohet e një vend. Une jam i gjedishim që ne mund t'ashtoj vetëm kulturisht, për mes saj përgjegjësie, le themi, e njerisë eksistenciale, po ndoshtë në kemi për t'a transformuar kur botën në këtë mënyrë, sepse ne duam zduam jemi pjesë e botës. Pra, raportin i njerisë dhe domosdoshmërisht, në basë se nuk mund t'jep thjesht një loj shmangi edhe një kërcim i njerisë për kundër domosdoshmërisht, nuk mund t'jep asikur në sotë e enge si dikur që njeria është thjesht noja domosdoshmërisht, atës ku është vendosja vetës në të zingjirin e ndovive, po ndoshta njeria është pikërisht vendosja në domosdoshmëri e drejtë. Pra, raportin i njerisë dhe kushtet e cilës, Liria i shpërfil kushtet dhe kjo përmohë. Liria mund i shpërfil kushtet. Në kësa rrasë e ka shumë breslënse, filozofë, shkenstarë, që ka shpërfil u gjithshka që kanë. Ato gjdoj presion, presjashmi. Pra ma, kjo nuk u kam mundësuar të transformojnë shëqerinë si të tjilë. Pra, Liria është liri për t'i shpërfil kushtet, apo liri jo për t'i shpërfil kushtet, për t'i kuptuar kushtet dhe për t'i ndryshuar kushtet. Do të thëmë, edhe ku ne themi që liria jo në temi është, i refuzon të është si shkushet, pra, po e ofron një loj kuptimit botës, dhe ndoshta shpresa jo në shkjo që duke e kuptuar botën kësisoj, mënyra ndryshimit botës është mes shembull. Pra, vendos vetën në një pozicion që me sakrificat të mbarë dhe të shkupim të kësaj zinxhiri shkaqes, dhe ndoshta shërbesi model për tjetër, edhe kështu ndonë, pa tjetër. Por, transformimi mas e një gjerë, edhe një shoqërisë që pastaj do të krijojë një hapësirë më frymarrë se universiteti për qenë besnik pas edhe idesë së tij. Do ishte pikërisht kuptimi i kushteve, edhe transformimi i tyre. Edhe një nga pyetjet fundit, besoj do të rrihet në seancën e tjera, është pikërisht kjo. Cili është raporti midis vetëmisht midis shoqërisë një nocion abstrakt, po midis shoqërisë së përcaktuar nga kush? Nga sistemi ekonomik që është bizotues, pra që duhet të thotë. Dhe jo thjesht nga neoliberalizmi, nga kapitalizmi si tim, që të dhe shojnë historinë e universitetit. Unë e dojtë, po e mbaj të thimi në tre fazë. Universiteti, dhe fundit dhe mbyllat. Universiteti si sferë e pavarë në diskutimi, që një lojnë oazi përnda shkretirës, po sigurisht i lidhë në dialektikisht me shkretirës, oazi ka kuptim dhe në përnda shkretirës. Oazi dhe thimi një kjo Amazonik, një s'ka kuptim, që është universiteti i pare, në më thimi Paris, të kështu, dhe edhe është në një kontekstatuar, e financon kisha, kisha tronare e madhe kohës, që apyni pastaj edhe të tjerë, të një kuvendojnë për regjimin e filozofinë, dhe duhet të respektojnë nësa kushte. Edhe unë, shpesheri them vetës, unë ma rogë sepse minatorin në mpakuet, ashtu si mundër apyni, kishte i parjetesis, sepse shakari i interpret, sigurisht që duhet dhe ta shojnë dhe këta. Pasaj mund shojnë, dhe temi, universitetin si, në këtë pavarësinë e vetë, si një aparat ideologjik që prodhon base edhe mundësinë për dije universale, po prodhon mundësinë edhe për dije që ne mund të universalizmit riprodhojnë situatë, për të ardhur në fund tek universiteti situon ta bëjmë. Dhe një sharama e cilin e shok, universiteti të themi si zinxhir i drejtë për drejtë i drejtë. Në qoftë sa ky seri thoshë që universiteti është një aparat ideologjik shtetëror, ai prapë se prapë ja njëtë këtë autonomia relative aparatit. Në aparatit dhe tjetë që ka relativisht autonom që t'i shërbej ideologjinë shëgjërinë. Në tuj që sot është, ose potentohet futet, si një halë prodhimit. Nërës vetë dhe të prodhoj, dhe të nëzirë parat. Në qëpësë nërës vetë dhe të nëzirë parat, dhe të njëtë një si trektare. Kjo të është një si trektare, është një si në konkurent me një si trektare në gjashme, dhe në konkurent të tëftot me një si trektare të universiteti si një si trektare është në konkurencë të fort edhe me shpinë publike. Qo se bërë me? Mirë fillë një si trektare. Ky është, zinqire dhe problemi është pa tjetë që ta shëtojnë universitetin pare sa që është i shpushën ku brëmës, me ka nevoj pa tjetë për një impuls subjektiv për me dalë nga zinqire një jarë. Po pastaj për të rrëhen në shoqëri, për parë pushtet dhe për të përpjek seriosisht me i transformu pushtet. Po me mbyrë duke cituar Leninin, Petro, kuse Lenini i foste për partijën, partijën që kjo pararoja që kjo intelektuale transformit në klasës punëtore, të është që partija nuk mund tjetë asë një resh, asë një hap në klasën punëtore, asë djetë hapa para klasës punëtore, dhe djetë vetë një hap para klasës punëtore.
Dhe pikërisht veçim ja hap para, e kështu edhe mundësia për ne tani. Universiteti veçim ja hap para shoqërisë përpiqet ta transformojë dhe mund ta transformojë. Po që e ke hapa, do kaqë. Që mos e mund të shkëjë që kaqë vetëm me vetë. Tani edhe kushtet studimit. Tani vetëm pak me kushtet e mundësisë të kauntin. Motoja kauntit, siç është bërë si moto është duhesh sepse mundesh. Kështu që interpretimi Lukaçit është një duke shumë largim nga kanti, sepse kanti nuk mund të merret duhet për diçka që nuk mundesh. Siç thot ai që duhet të shkut nga e mundshmja. Sepse motoja siç është e thënë kanti nga kushto, duhet ka kuptim vetëm sepse mundesh. Po s'mundesh s'ka më duhet. S'ka të dyja. E dyta, partia duke qenë vetëm një hap para klasë punëtore ka rreziku në një lojshëm. Të bjerë më letë të bëjë një hap prapa, se sa të tërheqë atë një hap prapa. Dhe partia duke jetuar nga mbi vlera që prodhon klasa punëtore dhe të cilën partia e përvetëson për të udhëheqë klasën punëtore dhe rritëheqë të mbi vlerës, mund të mos jetë e interesuar të bëjë këtë hap klasa punëtore. Sepse klasa punëtore, thamë, ne unë ti paguemi nga ata që fshatarit i bie atyre dhe minatorit. Një lloj partia e Leninit jeton të nga mivlera e klasës që prodhoi në klasën punëtore. Kështu që në këtë kuptim po them që masa e largim sigurisht që është, por në qoftë se ka një duhet, ka vetëm sepse mundet. Dhe unë po them që mundemi. Mundemi, dhe prandaj na lind kjo duhet. Vetëm se mundemi, thash, është një vendim që duhet ta marrë njeriu që jam mush me vetes që mundet. E për të mundur duhet të heq pak thash ndoshta këto lakmi të biologjisë të tjera të tjera. Por ajo dialektik e largësisë dhe afërsisë sigurisht është dialektik e përhershme, që thot ai Lindi. Sa largë, sepse po kjo është çështje psikologjike. Kuptohet që kur sa arrin rrugë thua së shpjeku, domethënë mund ta vendosësh aq lart tekën sa krijon të shpërimin psikologjik të humb shpresën se arrin ndonjëherë, vetëm merresh me këtë jetë pa të shkurtër që sepse pastaj bëhet si paraj tani për tim domosht shumë i lartë. Ndosh, vetëm të vazhdoj pak. Po. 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 E gjitha me thonë, kuptohet me dëshime studentëve të masëve sociologjisë që të merë një pjesë në këtë debat, nuk funksionoj dhe shumë si debat, do të lutem që ne pjesa e sociologjisë vazhdojmë, të shumë do largohemi, ja kërkova këtë shkëputje në mënyrë që mos ndërpres diskutimin në mënyrë brutale, po me e kipa në të dalin edhe ju ka gjithë. Rinderi që se si. Hajde. Në të mbrumi sociologi, në lakon, në vjen edhe, të diskuton edhe të e... Dobre, janë edhe të kërëmija. Ashtë edhe një folës të ashtu që ka t'i shka për në darë, mas ta e nuk të pëllim që ose në ka t'i shka t'i të qëllor. A i sta po filloj, kështu që si kur të mbunë. Shumë falenderit për qëllë ata që erdhën, për qëllë pjesë masit, mirë do ishte të vazhdojmë organizimin e kryesave tjera, duke i perceptu, duke u marrë edhe në organizimin që tjenë që t'monë e më përpëshirë se edhe temat e diskutimit tjenë që t'ur si temat cilat e ndjekin edhe ato shkëndia edhe atë syri apu i ndoshta që ndodhi sot edhe arrim që bashkarisht të qartësojmë edhe t'apim kushtet e mundësisë për një formulim një ideje universiteti e cila e ka këtë përthyrje nga ajo absolutja dhe kulluar e ideas, një loj atë gjunë tonë përdiqme se për fundit produkti këti loj realitet, jemi edhe një loj përputhje duhet edhe da formulojnë në rrugë e sigur. Kisha dhe një pjëtë të bëllë, do ndryshoj temat? Tema... Se nua tema duhet rikonstante, ideja... Do të thërë, ideja e qita kryesave që të organizohen dhe jetë ideja universitetet. Temat e se cilës kryes janë thjesht si tush drejtime për qartësu edhe për të mundu për të drejtu ligjimin në mënyrë caktume që qartësohet më shumë nga perspektivat në ndryshme pikrisht ideja universitetit. Sot ishte më shumë thjesht si
si kur e tha, edhe e disi që të thyet atulli edhe kapet mundësia për tu mbledhe për të përdatisht këtu, po ka jashtëzakonisht shumë çështje të rëndësishme që të lejmë në përshkëtu. Para, në të edhe gjotë mund për asë të nuk duke majlë sa që të kërgojsh, se të nuk kërgojnë i gjithë, sepse po shumë pari që mora që kërgojnë. Po shumë që gjithë duke kërgojnë, u lehunë dhe sociologjisë të djetë të të shkëngjyre... E mua ta mund të imë si mërë atë si lejën. Shumë të probleme të duke. Shumë probleme e parë dhe studentët që kërgojnë. Shumë probleme e dytë dhe pedagogët që kërgojnë. Shë problemi që studentët kërkojnë, shohet edhe në personalisht e shumë studentë që kërkojnë në shumë cilësi nga pedagogë, nuk përreprojnë nga këtu, do shta që si janë, në përgjësi, kërkojnë cilësi nga pedagogë. Unë kam një zire për dhe studentët. Si mund të nëshësh një pedagogë, si mund të profesorësht të atëra? Ti e pedagogë mund të profesorësht duke profesur vetën dhe këtë plasë dhe përgjëri që përmenë në personalisht, kemi edhe ne do shta gjerim për të nëshuar pedagogun, kohën, ambjen social. Si e kemi ne këtë? Ne e kemi këtë profesor dhe, që së ne me një atushën përgatitur atërë dhe profesor e herë tjere do vitë më shumë i përgatitur, sepse në të mënyrë, aji nuk do njetë kompetent për pozicionin që e ka. Në të mënyrë, kjo përse së rëzgjide e studentit që kërkon që nësit e pedagogu. Mëso dhe e atërë dhe e pedagogu do mësoj, dhe e pedagogu do lezoj. Të studentit. Cësi studentit, të e kam të një pak si kritik më shumë do shtë administrativ, nuk e di kështë përgjigjit për kvota. Profesor, për në cësi, u një kvota, më shumë e tjesht, nuk kemi të sërinë 100 kvota për është një të kritikë. U një kvota, për një 30, për shumë e tjesht, unë si student, dhe një parë, si student, dhe një parë, le të njëshim nga të shkohë, që ose pikët e mija mund të dalim për 30 parë. Jam edhe të master shkencor, ose master studentik, unë vetë marë përshkëndit, master ju e shkencor, ose gjithë të dretonë, si të në përqen në rësë cilë ekonomi, dhe kam parë në nëzër, kam vetëm 3-4 student, për master në filosofisë, 3 student, dhe... Ta shtë jetë bërë 4, si ishë në 2. Ishe parë si master, e eliminu kota, do kesh cilësi, si këta go. Po ja, kota e me eliminuar është, atë 4 leta, ja. Që se këj pas të është problem, që së folëm që është e parash, që instituteti e fatë të strahindi, është institucion që prodhon parat e në që tjetër. Unë, personal, ishte shohë dhe si qështë e pak për shumë personalit të studentit që është një klient që paguë parat, për të arbitur dhe pakon një tarif gërgja më shtajnë se për të tjera, që që e kemi diskutuar. Edhe, qëfar bërë në ato parat që i hetë? Për nuk i ndërëson fare, i ndërëson dhe të ndryploma dhe të dhja që i me. Nuk i ndërëson fare, që është e se a që ka arbitur për marë ca dhje për veç asa e ndryploma. Dhe hajtë pra, të ndryshojnë të zinqirën që për të përmëndin profesor Argindi, më shkojnë atë banalizimin e konkurencës të ndoshtë dhe bordelo, por hajtë të vimë në konkurencën e dhjet, të vimë në konkurencën e dhjet që gjithë student, që nëse do të ndryshojnë cizin e pedagogu, të ndryshojnë të nëmi cizin e vetës, dhe më pas të vitë e pedagogu. Pashtu, edhe kjo kritika është edhe në pak ndaj në vitë i administratës, në vitë që kam në të qështë në kvotave, po besojtë më mund të ishtë një zirën efekt. Ok, para, problemi është kur ke, kur jeton një gjendje permanente e emergjense, vazhdimisht është kompulsioni që në mënyrë të vazhdushme të veprosh. Këtë një problem thuhet direkt se situata është në gjendje emergjense, si kur thuhet për reformimin e arsimit, e thuhet direkt duhet në zjedhim reforme, nuk për e të koha e duhet veprojnë. Tërjesat tila eksistojnë pikrish si një loj tërheqeje, përpjekjeje për diskutu vetë problemin edhe jo për pas kompulsioni për duhet direkt në veprim. Për duhet direkt në veprim ka instancat tjera ku merën përsi për të vahë kjo edhe artikulohet një gjimë publik. Publike politikë përës. Dhe tyra jonë është për të rishtru problemet edhe për të marrë edhe me mënyrën se si shtrojnë problemet tjela si për shumë reformimi i arsimit. Nuk është koha për direkt për të ofru sugjerime për reformimin, pra ndaj ju fillu për shumë dhe rëtërez apar si tentativ për me shkri apullin, po edhe për të marrë me idem qoftë edhe në absolutet, në absolut... Në absolutetin e vetë. Në absolutetin, në si të thush, në pëllur shmërin e saj, pikrish për që atë su, se për qëfar po flasim, para se të kemi kompulsionin për me vërëpërin. Jo, veç ashtu, e tha, të manë, edhe më nashtu mendoj që kjo ishte një ideja, pikrish të ajo ideja abstraktit, absolutist, kuptim më i largët, e dalë nga dalë duhet zbritur ati, ku thot Arlindi, për t'ju afruar sa më shumë, ta një konkret e krejt partikularë në kovë në vëndë.
Ndërsa, po ashtu ajo puna e kotave ka problem. Sigurisht, nuk ka mundësi një lloj me 200 veta. Po, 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 se ka 10 minuta që jemi në kostum. Jo. Mund të shtohet fundi problem po. Por nëse konkurrohet me ordelën, çfarë problem u jep po. Edhe kjo është kanë puna të shpëtohet nga konkurenca me shtëpitë publike, por këtë tash ndoshta ja dhe me ashtu ja të tjera. Kjo për folur për të shpëtuar universitetin nga shtëpitë publike. Ka konkurenca më të. Në karita do të ndishe që t'i gjurimi, por dhe gjoha ka t'i gjurimi në studenti që po e maste cilësin me, ose po diskutoj cilësia me pjesmarin studente në auditor, dhe që se këtë do ishte indikator, atër është tonë pyke që në qoftë se në auditorët e masterit, të profesorit visit janë 5 studentë, mund të temi që visit nuk të profesor. Në qoftë se në orën e mësimit të një profesori tjetër që shquhet me vepra, me votime, me qita publike, me kontribute publike, mund të thuhet që është pa i pedagogu, se pedagogu nuk është cilësor, nuk të rreshtë leksioni, apo duhet parë pak vojë në dimensione më të gjora dhe mos cilësorin ka shpejt sukseset apo disfatat e punës të pedagogut apo cilësisë universitetit. Dhe në qoftë të se cilësia në universiteti dhe shkjo që është, dhe të që kjo ka ardhë në kombinuar në ndërmite kështu. Dhe atyre le t'i japi se cili ato të demonstrojë kontributin e këtij publik që ka bërë në ndërë kovite, me revolta, me protesta, si individ, si qytetar, që i lirë njërve, pashtaj në grup, që qëfar ka bërë për të rritur cilësia në universitetit për një po shteti, ose për një doj të të rritet edhe cilësia institucioneve që përbëj shtetit. Mendoj që të duhet parë në disa dimensione, pra jo thjesht dhe vetëm faj pedagogu, jo thjesht dhe vetëm faj studenti, por edhe në lidhje me ato kesh administrim, apo kesh menaxhim, që në fakt nuk e bën pedagogi thjesht, por vjen nga struktura më larë, edhe dhe të paketa ligjore që ka të bëjë ligjin e mbrapshtë të përpunimit publik, që nuk e lë të veproj universitetin publik, ashtu si ku se e lë të vetë veproj dhe të bëjë qka të dojë universitetin për pak, e tjere e tjere. Kështu që të jemi pak të kujdesh me këto përsaktimin e indikatorve, që pedagogu po, pedagog, por cilësia nuk mund të të temë është e keqër pedagogut, kur ditë pedagogu një kontributët dhe prapë ka mësim 4 për student në master, në orë të mësimi. Pak të nëmi shikoj se të janë një pozicion dhe të që më ka kon të kalojnë në njërë për sala në të auditore. Po dhe të jetë një analizë. Duhet do të ishë që ta të brezat dhe hashme në diskutim në një qërë i tjetë të ishë një probleme dhe jetë direkt për shumëhet dhe të vërtan për të përgjitë të ta. Shumë për në drejtë që morët pjesë, për jatë pjesë, shpesoj që jemi të brezat dhe hashme dhe të